e nis ditën me mikun e saj më të mirë. Është vetëm 25 vjeç, por ka shpenzuar mbi 15.000 euro për libra, studion, punon, koleksionon. Gjithçka brenda 4 mureve të shtëpisë. Një histori frymëzuese që në fund do t'ju bëjë të dashuroni leximin. Një nga ne prezanton Bota e vajzës që shpenzon për dije. Sonte, ora 20. Na ndiqni.